Mos shko te harami kurrë. Edhe e mira ka çmim. Edhe e keqja ka çmim. Kurrë në dunja s'ka pa një çmim. A e keni dëgjuar atë fjalinë e mira me të mirë, e keqja me të keq? Kam përshtypjen se është gabim. Pse do të thonit ju? Ai i cili ta bën një të mirë, duhet t'ia shumëfishosh. E ai i cili ta bën një të keqe, po ia ktheve në të njëjtën mënyrë, ti tregon se je në nivel të barabartë me atë. Andaj, mundohu çdo herë të keqen ta kthesh me një të mirë, madje sepse e mira jote, jo që e vret atë, por herët a vonë e ndryshon atë. Mos harro, duhet të durosh. Duro se ka Zot. Duro se pas natës vjen dita. Duro se pas shiut vjen kthjelltësia. Duro se pas sëmundjes vjen shërimi. Duro se pas pikëllimit vjen gëzimi. Duro se ka Zot i cili gjithmonë të dëgjon, të mbron dhe përkujdeset për ty, ngase ai kurrë nuk të harron. Gjë e shtrenjtë në jetë është të jesh i sinqertë. Mos u zhgënje se do të shpërblehesh. Për faktin që sot ndoshta nuk paguhet i drejti, nuk shpërblehet i miri aq sa duhet, mos u ndiko që të heqësh dorë.